Qof lëvduar Jezu Krishti. Mirëmëngjesi për të gjithë ju të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë në këto momente që të lutim së bashku lutjen e mëngjesit. Sot është e kremtja e Shën Jozefit. O hyj Maja në ndihmë. O Zot, shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Himni. Jozef, stoli qiellore e shpresë e sigurt të jetës sonë dhe shtyllë mbështetëse e botës. Prano dashamirës lavdët që të gëzuar ty po t'i këndojmë. Ty të zgjodh krijuesi, o pinjolli Davidit, burr të vigjdreshës, edhe deshit quhesh babai fjalës, të besoj të bëhesh e bashkëpunëtor shpëtimi. Ti shpëtimtarin shtrirë në stallë të bagtive, që korje këndoj të ardhshmin e profetëve. Ti e shikon gëzueshëm dhe si shoqi nënës e adhuron i pari. O hyj, mbreti i mbretërve, zotruesi i botës, në shenjë të cilit turma e nëndheshme dridhet dhe me përulje i shërben tërë qielli, ty të nënshtrohet. Lavdi e përjetshme i qoftë Trinisë së lartë, që duke të dhënë ty nderet më të shquarat, nga meritat e tua resht mbi ne gëzimet e jetës së lume. Amen. Antifona e parë. Barin shkuan me nxitim dhe gjetën Marin Jozefin e foshnjën të vënë në grasht. Salmi 63. Shpirti i etshëm për hyin. O hyi im jeti, qysh nagim të kërkoj, ka etje për ty shpirti im, ty të dëshiron mishi im, si toka e shkret, e that e pa ujë. Kështu erdha në shtetroren tënde për ta parë fuqinë tënde e lavdin tënde, sepse më e mirë është dashuria jote se jeta, buzët e mia do të lavdërojnë. Kështu do të bekoj në jetën time, e në emrin tënd do t'i lartësoj duart e mia, do të ngihem si në gosti të shkëlqyeshme, me buzë të hareshme do të lavdëroj goja ime. Ty do të kujtoj edhe në shtratin tim, në përgim natën do të mendoj për ty, sepse ti e bërë ndihma ime, prandaj do të brohoras në hijen e krave të tu. Shpirti im unë mbështet në ty, e djathta jote më merr për dore. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë e jetës. Amen. Barin shkuan me nxitim dhe gjetën Marin, Jozefin e foshnjën të vënë në grasht. Antifona i dytë. Jozefi dhe Maria, nëna e Jezusit, çuditeshin për sa thuhi për të. Simoni i bekoj. Kënga marrë nga libri Danielit profet kapitulli 3. Çdo krijesë le ta lavdëroj Zotin. Bekojeni të gjitha veprat e Zotit Zotin. Lëvdojeni dhe madhërojeni në shekuj. Bekojeni engjëjt e Zotit Zotin. Bekojeni o qiej Zotin. Ujëra që jeni përmbi qiell, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o fuqi, bekojeni Zotin. Diellë hën, bekojeni Zotin. Yjet e qiellit, bekojeni Zotin. Të gjitha shirat e vesa, bekojeni Zotin. Të gjitha ju o erëra, bekojeni Zotin. Zjarre nxehtësi, bekojeni Zotin. Acar e vap, bekojeni Zotin. Ves e brym, bekojeni Zotin. Akull e cegëm, bekojeni Zotin. Breshra e borëra, bekojeni Zotin. Net e dit, bekojeni Zotin. Dritë e errësirë, bekojeni Zotin. Vetëtima e re, bekojeni Zotin. Toka e bekoftë Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Bekojeni o male e kodra Zotin. Bekojeni Zotin të gjitha bimësitë e tokës. Dete e lumen, bekojeni Zotin. Bekojeni burime Zotin. Përbendoshe gjithë që ka lëviz në ujra, bekojeni Zotin. Të gjithë shpendet e qiellit, bekojeni Zotin. Kafshë të egra e shtëpiake, bekojeni Zotin. Bijtë e njeriut, bekojeni Zotin. Bekoje o Izrael Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj. Priftërinë të Zotit, bekojeni Zotin. Shërbëtorët e Zotit, bekojeni Zotin. Shpirtra e frymtë të drejtëve, bekojeni Zotin. Shenjtër e të përvujt në zemër, bekojeni Zotin. Anani, Azari, Misael, bekojeni Zotin. Lëvdojeni e madhërojeni në shekuj.
Të bekojmë atin e biri në shpirtin shenjt. Ta lëvdojmë e ta madhërojmë në shekuj. I bekuar jeti o Zot në kupën qiellore. I lavdishëm e i madhërueshëm në shekuj. Jozefi dhe Maria, nëna e Jezusit, çuditeshin përsa thuhej për të, Simoni i bekoi. Antifona e tretë. Jozefi u qua, natën e mori fëmijën dhe të ëmën e tij e shkoi në Egjipt. Banoi atje derisa vdiq Herodi. Psalmi 149. Festa e miqve të Zotit. Këndoni Zotit një këngë të re, këndoni lavdinë mbledhjen e shenjtërve. Leti gëzohet Izraeli krijuesi të vet, bitë e Sionit i brohorasin mbretit të vet. Leta lavdërojnë emrin e tij në valle, leti bie në nder të tij tupanit e citarës, sepse Zoti kënaqet në popullin e vet, të përvujtët i nderon me shëlbim. Le të galdojnë të drejtët në lumturi, le të brohorasin nga shtrojat e veta, e paqin lavdinë e Zotit në gojë, e shpatën dy teshë në dorë. Për të marrë shpagim mbi pagan, për t'u dhënë popujve ndëshkim, për t'i lidhur mbretrit e tyre në pranga, princat e tyre në zinxhir të hekurt. Për të zbatuar mbi ta dënimin ka herë të shkruar, ky është nder për të gjithë besnikët e tij. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim ashtu tash për gjithmonë e jetës amen. Jozefi u qua, natën e mori fëmijën dhe të ëmën e tij, e shkoi në Egjipt, banoi atje derisa vdiq Herodi. Leximi i shkurtër marr nga libri i dytë i Samuelit, kapitulli 7. Tani o Zot hy, ti je hy dhe fjalët e tua janë të vërteta, e ti premtove shërbëtorit tënd këto të mira. Dënjohu pra të bekosh shtëpinë e shërbëtorit tënd, që të jetë për herë qëndrueshme para teje, sepse ti o Zot hy, e ke dhënë fjalën e me bekimin tënd do të jetë për amshim e bekuar shtëpia e shërbëtorit tënd. Përgjigja e shkurtër. Hyje bëri zotri në shtëpinë e vet. Hyje bëri zotri në shtëpinë e vet. Ja besoj të mirat më të vlefshme. Në shtëpinë e vet. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Hyje bëri zotri në shtëpinë e vet. Kënga ungjillore Benediktus, antifona. Jozefi e vuri banesën e vet në Nazaret, kështu përmbush fjala e profetit, Mesia do të quhet Nazarenas. Kënga e Zakarisi pas Lukës ungjilltar, kapitulli i parë, Mesia dhe paralajmëruesi i tij. Qoftë bekuar Zoti i hyj Izraelit, që e pa dhe shpërbleu popullin e vet. Ai e ngriti shpëtimtarin ton, në shtëpinë e Davidit, shërbëtorit të vet, sikur se premtoi ka herë, me gojë të profetëve të tij të shenjtë, se do të na shpëtoi prej armiqve tanë, dhe prej dorës së të gjithë atyre që na urrejnë, se do të bëjë mirësinë që ua premtoi etërve tanë, e do t'i bjerë në mend beslidhja e tij e shenjtë, e betimin që bëri në të mirën e Abrahamit, ati ton, se do të na e bëj të mundshme t'i shërbejmë pa frikë, të çliruar nga duart e armikut, në shenjtëri e drejtësi para tij për çdo ditë të jetës sonë, e ti o djalosh do të quhesh profet i të Tejet Lartit, sepse do të shkosh përpara Zotit për t'ja përgatitur udhët, për ta vënë në dijeni popullin e tij, se hyi do ta shëlboj duke ja falur mëkatet e tia, në saj të zemrës së dashur të hyjit ton, që do të na e dërgoj në pasi prej qiellit diellin, për të shndritur ata që gjenden në errësirë dhe në hijen e vdekjes, për t'i drejtuar hapa ta në udhën e paqes, lavdi atit e birit e shpirtit shenjtë, si ka qenë në fillim ashtu tash e për gjithmonë e jetës amen. Jozefi e vuri banesën e vet në Nazaret, kështu u përmbush fjala e profetit, Mesia do të quhet Nazarenas. Lutjet e besimtarve. Me lutje të zjarrt i drejtohemi Zotit, i cili i shfaqson dhe i shpëton njerëzit. O Zot, na jep jetë në drejtsinë tënde.
O Zot hy, ti i thire e të rritan që para teje të jetojnë me jetë të përsosur. Bëj që duke shkuar hapave të tyre të jemi edhe ne të përsosur, ashtu si urdhëron ti. O Zot, na jep jetë në drejtsinë tënde. Josefin burr të drejtë të ndershëm, ti e zgjodhe që ta ushqente birin tënd derisa ende ishte fëmijë. Bëj që në vëllezërit tan edhe ne ti shërbejmë trupit të Krishtit. O Zot, na jep jetë në drejtsinë tënde. Ti u besove tokën njerëzve që ta mbushin dhe ta nënshtrojnë. Na mëso që në këtë botë me gjithë shpirt ta kërkojmë drejtsinë dhe paqen për lavdinë e emrit tënd. O Zot, na jep jetë në drejtsinë tënde. O ati mirë, le të bie ndërmend veprat e duarve të tua. Jepu të gjithëve që me punën e tyre të jetojnë në një gjendje të denjë për njeriun. O Zot, na jep jetë në drejtsinë tënde. Aty në që je në qiell, u shenjtroft emri yt, art mbretëria jote, u bëft vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të bijmë në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hyj gjithë pushtetshëm, ti ja besove rojes besnike të shën Josefit, vetë fillese në shëlbimit të njerëzve. Bëj që me ndërmjetësinë e tij, kisha e shenjtë ta ruaj vazhdimisht misterin e shëlbimit e të bashkëveproj besnikërisht në plotësimin e tij, në për Krishtin Zotin ton. Amen. Zoti na bekof, na ruajt për çdo së keqe dhe na udhëheq në jetën e pasosur. Amen.